A jam i gëzuar, po jam shumë. Po i lumtur a jam, jo nuk jam fare. Sepse kur di për shembull, një shembull në shumë të tjerë, që Majorka ka 1 milion banorë dhe ka 18 milion turist, atëherë mund të jem dot i lumtur. E me gjithë dhe mund mos jem i gëzuar, kur mendoj se aty ishin deri dje edhe Sahati, edhe Skënderbeu, edhe universiteti, edhe muzeu, edhe kisha, edhe xhamia, madje dhe liri, demokracia aty ishte. Bashkë me paratë e qeverisë që derdheshin kot për t'i bërë reklam Shqipërisë në CNN. Po Tirana dhe Shqipëria sot kanë hyrë në ardhën turistike të Evropës, pa shpenzuar as 100 darkë për reklama mediatike, ndërsa për Shqipërinë dhe kryeqytetin e saj flasin keq dhe zi vetëm shqipfolësit pa dinë e pa iman të këtij vendi, të cilët mua dhe ju, këtë parti, na duan të vdekur. Kaq shumë sa që i bien mbare prap Shqipërisë, duke u nxirë jetën shqiptarëve që i dëgjojnë, apo kanë akoma nerva t'i lexojnë, e duke i lënë pa gojë të huajt, kur këtyre u ado puna apo u bie rasti t'i pyesin se ç'mendojnë këta përqeshës gjuhë jashtë për vendin e tyre. Ndërsa miliona e miliona turistët nga tërë Europa e tjerë nga Amerika e deri dhe grupe nga Australia vinë buzëqeshur nga kurioziteti dhe largohen të qeshur nga mikpritja, ushqimi, pastërtia, kultura dhe pa tjetër hiret e marrëveshjet të këtij vendi të vogël, ku në kaq pak territor gjen ai shumë bukuria të larmishme natyrore sa të gjithë thonë duam të kthehemi përsëri. Dhe po gjen edhe një siguri mbreslënëse në këtë vend, që s'ka asnjë lidhje me legjendat e zymta për Shqipërinë e pasigurt. Të habitur krejt disa miq anglez në quan hartën e shifrave të vjedhjeve të shtëpive në Europë, ku Shqipëria ishte në vendin e fundit me shifrën më të ulët, ndërsa Britania e Madhe në vendin e parë me shifrën më të lartë. Dhe më e lezetshmja ishte se kur kishim pyetur dikë nga këta të paudhët tanë si ka mundësi, ky ishte thënë po s'ke ça vjedh në shtëpitë e shqiptarëve, ku s'ka as bukë për të ngrënë. Ndërsa kur kishim pyetur një kompetent atje në vendin e tyre, ai ishte thënë kanë ardhur shqiptarët, prandaj viden shtëpit në Britani më shumë se kudo tjetër në Europë. Çe pyet apo mos e vet hiç, siç thon Kosovë. S'po zgjatem me vrasjet që jo vetëm kanë rënë përsëri në minimumin historik, siç ka ndodhur çdo vit të qeverisjes sonë krahasuar me të parshmin, po këtë vit deri tani si 8 mujor kanë shënuar rënjen më të lartë historike vit me vit. 40% viktima më pak se vjet kur kishim numrin më të ulët të viktimave në 3 dekada. Gjithsesi, mendje është kjo dynja, po për mua, për ne që jemi mbledhur sot këtu, më e bukura e kësaj kohe lirie dhe përpjekje të pandërprerë